Pastaj pash një ëngjël tjetër të fortë që zbriste prej qiellit. Ai ishte i mbështjellë me redhën në kokë kishte një ylber. Fytyra e tij ishte si dielli, ndërsa këmbët i kishte si kolona zjarri. Ai mbante në dorë një libër të vogël të hapur. Këmbën e djathtë e vuri mbi det, të majtën mbi tokë dhe thiri me zë të fortë siç ulërin luani. Kur thiri ëngjëlli, gjëmuan dhe 7 bubullimët. Kur gjëmuan 7 bubullimët, doja të shkruaja, por dëgjova një zë nga qielli që më tha: "Mbaj të fsheta ato që than 7 bubullimët dhe mos i shkruaj." Ëngjëlli që pashtë që ndronte mbi det dhe mbi tokë, ngriti dorën e djathtë drejt qiellit dhe u betua për atë që jeton në shekuj të shekujve. Atë që bëri qiellin, tokën, detin dhe sa janë to. A i tha: "Nuk do të vonojnë ditët kur ëngjëlli i shtatë do t'i bjerë trumbetës dhe atëherë do të përmbushet plani fsheti Perëndis, si pas ungjillit që u dha profetëve, shërptorëve të tij." Zëri që dëgjova prej qiellit më foli përsëri dhe më tha: "Shko dhe merr librin e hapur nga dora e ëngjëllit që qëndron mbi det dhe mbi tokë." Shkova tek ëngjëlli dhe i thash të më jepte librin e vogël. Ai më tha: "Merre dhe gëlltite. Do të të hidhroj barkun, por në gojën tënde do të jetë i ëmbël si njanti." E mora librin e vogël nga dora e ëngjëllit dhe e gëlltita. Ishte i ëmbël si mjalti në gojën time. Po kur e hëngra, më hidhrua barku. Atëherë më than: "Duhet të profetizosh përsëri në shumë popuj, kombe, gjuhë dhe mbretur."